Shoqata Shqiptaro Amerikane Skënderbej siguroi zyrën e saj në Yonkers, ëndra 5 vjeçare Shoqata Shqiptaro Amerikane Skënderbej për të pasur një zyrë të saj u realizua me sukses. Zyra ndodhet në Overhill Place në Yonkers. Dhjetra Shqiptaro Amerikane u mbledhën së bashku për të inauguruar zyrën e re të shoqatës, e cila siguroi këto mjedise për herë të parë ku anëtarët e shoqatës të rinj bën foto pranë simboleve të shoqatës. Bordi i drejtorëve të shoqatës, Bashkim Sheo, Mark Qiaj, Fation Zogjani, kishin kohë që kishin punuar për të organizuar këtë aktivitet me një program të caktuar profesionalisht dhe plot kulturë. Këtë zyrë dhuroi atëtari pronari ndërtesës, Ali Daci, si dhe zonja Mjafturie Daci. Në hyrje të zyrës, urojmë mirë se ardhjen Bashkim Sheo, kryetar nderi, antari bordit drejtorëve të Shoqatës Shqiptare Amerikane Skënderbeu. Aktiviteti madhështor i kësaj shoqatës së fundit ka qenë promovimi i librit Genocidi Serbo-Malazez, i cili është një studim historik kombëtar mbi tragjedinë shqiptare në dy shekuj, me radhë shkruar nga shkrimtari Rustem Berisha. Aktiviteti filloi me përshëndetjen e zotit Bashkim Sheu, ish zëvendës ministri i mbrojtjes, i cili uroi të gjithë pjesëmarrësve mirëseardhjen e tyre të shoqatës ta gëzojnë zyrën e re. Falenderoj Ali Dacin për këtë mjedis të këndshëm që kishte krijuar dhe gjenerozitetin e tyre. Ne do vazhdojmë të punojmë dhe jemi gjithmonë bashkë për nderuar emrin e lartë që mban shoqata jonë. Zoti Sheu në emër të portit propozoi të dërgohet presidentit të Republikës së Shqipërisë që general Aslan Bushati, antar nderi i shoqatës, të dekorohet me titullin e lartë deri kombit, propozim që u mirëprit nga gjithë pjesëtarët. Antarët e rinj janë Gëzim Lanshe, Indrit Lamçe, Blerona Sani, Teuta Kodra, Din Zogjani, Dardan Zogjani, Hermes Meka, Enes Pasha, Gresila Pasha, Selim Kartoci, Edmond Kartoci, Hysen Zana, Fatparta Zana, Rasim Gjidia, Andi Sula dhe Isa Topi.